بلي أمسترونغ ناري دو متارو سميمي أمو دمو ليمي نزاد أشتا ينيج ليرا توتولة نيجنا ترمض مي نيجنا را پر دبانيم تمسترونغ Demolimet e tregut, demolimit e pisonet njero, këtu 32. Po të pia i blen, që të trosha, ti ndiz me 32 euro me 34. Po, klona. Ti ndiz me 32 euro me 34. Po, klona. Ti ndiz me 32 euro me 34. Po, klona. Sa dyre një këtë përdisën, a? Në kjo është kontrat, sa dyre një këtë përdisën, a? Në kjo është kontrat, sa dyre një këtë përdisën, a? Në kjo është kontrat kriminale të investimet. Në ginekologi, urologi dhe ndërtimin e klinikës e nefrologjisë, me amatë onkologi, kemi të bëjmë me zhvatit budgetit, konflikt pasër interesit, kompanija cila ka fitu qmime abuzive prej 200% ma shtrejtës e qmime të tregut dheri në 3200% me shtrejtës e qmime të tregut do t'ja ebë me fakte i nërë ministrë sepse i mora kontratat i analizuva. Në rezultat që kompanija fituse AG Projekt dhe N Grupe dhe Shkëmbi kam fituar kontratën për anëvën e gjinekologi e cila është në prënësi të biznesmenit Bajram Beqira, inxinjer Mashtë. Renovimin e kompanis, për renovimin e urologjis, kompanija fitusi është Aeroservice, të projekt Ego Alps, që kanë fituar kontratën për renovim 1.2 milion euro në urologji. Demolimi i të pisonit, 2500 metra për 4, metri katëror për demolim të pisonit 32. Total kontrata për demolim të pisonit 65.404. Gjinekologjisë. Në qmimet e tregut, demolimit të pisonit njero, këtu 32. Po të pia i blen, që të trosha, ti ndiz me 32 euro me 34. Po, klona. Dëmëllimi Armstrongët, plafonet, qmimi të regu 3 euro, këtu 20. Me e ble Armstrongën e ri, do më të ero qmimi. Amo dëmëllimi 20. Ashtaj një qik. Lera totale, 113.100 euro për dëmëllim të Armstrongët. Dëmëllimi një dere, 85 euro, i dere me jelë. Dhe të rëshmimi të regut. So dyre një këtë përdisën. A? Dhe kjo është kontrat kriminale që edhe punën që një mundu me e bo një nërë minister ja u ka vullë poshtë. O në kërkojnë nga Prokuroria e Kosovës që ti jetoj këtu kontrata